Unë jo që e kam lexuar, kam përpunuar sepse në librin që do del besoj shumë shpejt për shtypje për gjyqësi kushtetuese në 1300 faqe, është një pjesë për rastin Drenica 92. Jam shumë familiar me çetush gati mirë se e pasna dhe aty ka qenë Drenica 2, siç e thamë dhunën në libër, do të thotë për ata që do ta lexojnë. Është gabim. Pse është gabim? Do të thotë sepse gjykata supreme kur Drenica i ka thonë me akt gjykim për bërja pa rregullt e trupit gjykues është pjesë e garancive kushtetuese për gjykimin e drejtë të pashëm. Do thotë çka ka bërë gjykata supreme? Cili ka qenë aty skandali? Ka vepruar sikur mos me post për një meç që duhet, sikur mos me post vendim gjykatës, sikur mos me thonë gjykata kushtetuese. Aja çashtu është dosh me vepru herën e parë, nëse vetë ka post prova. Dhe ajo nuk e ka bo, nuk e ka kthy gjendin ku është bo për bomja. Në këshot por, ku ka ndodhë, këshot por, Mitrovic ka ndodhë ajo. Po. Dhe ka qenë, do më thonë, është absolutisht, Drenica dhe është absolutisht i profesionalisht. Unë jemi bindën që këtu do jemi ne një ditë, do him ne në Strasburg, ky vend, dhe jemi bindën që se mjetet juridike du të mishterë efektive dhe vendimi gjykatës kushtetuese është i fundit në nivel nacional. Unë jemi bindën plot vendime ka gjykatave të rregullta, supremeze të kushtetutës, që ne do i paguim, do e thejmë rekordin e Shqipërisë e Turqisë për me pagu dome qytetarëve tonë. Ta arrojmë kompenzimin e domin, njerës si janë burgë zërë e zonë. Sak, po kjo është kështu në Amerikë, pas 40 vjetë është kuptu e përmane në atë që kanë dënu njerë me vdekje. Kjo është kështu, kjo është drejtësi formale. Në thot, kanë vendosë dhe ti duhet ta respektosh se nuk mund t'i kontestojmë vendimet e instancave dhe nuk duhet t'i kontestojmë vendimet. Dhe ne, jo, duhet t'i komentojmë, t'i diskutojmë, por zbatimi t'yre është tem tjetër. Unë jemi bindën, rasti Drenica 2 është gabim. është gabim sepse ka qeni pastër si loti, Gjykata Supreme ka vepruar njërë fiktive, dhe ma ka kryuë, si këmë se posë, a gjykim vend si me këthy rastin, vend si me këthy, e ka sanue për bëmin e par regull, në thojza, vend si me marë, me i adresue, ato gjetërat e a gjykimit par, në rastin Drenica, dhe se ka bo, kjo është kështu dhe unë besej prapë po e them, se në Strasburgu për shumë sane nuk dëve të, masa ne këto ju del, nuk dëve të politike shfarë, ke mujtë me posë në e presionë, në gjithaj e shikon në aspektin kushtetus, ti ke posë këtë standard, që është njënë e 31 përkacis 6 i konventës, edhe ti, pjesa dërmuse e këtyne, kërën pranu venet në këshilë të Evropës, përpasojnë në gjërgatën evropiane,